shikues të nderuar, ju përshëndesim të gjithëve dhe ju falenderojmë që keni zgjedhur ekranin e 2CNN për të ndjekur emisionin Diagnozë, I cili është me ju çdo të shtunë, paraforsisht 30 minuta në këtë emision të dedikuar shëndetit. Do të jemi sot në emisionin Diagnozë me një psikiatre. Unë menjëherë do ta prezantoj, atë është kënaqësia ime që e kam të ftuar në studio, është doktoresh Fatbardha Muslimaj Xhani nga klinika Vera Virhof. Doktoresh, faleminderit. Faleminderit juve për ftesën. Do të kemi në fakt dy tema të ndryshme. 15 minutën e parë do të trajtojmë shqetësimin post-traumatik dhe sigurisht këtë stres I cili lind në momente të ndryshme gjatë jetës, është I shkaktuar nga diçka jo ndoshta shumë e natyrshme nga ana e njerëzit, por është shkaktuar nga diçka jashtme. Por më mirë do ta shpjegoni ju. Çrregullimi I stresit post-traumatik është një grup shqetësimesh që ndjen njeriu në raste të rënda, psikotraumash, që do të thotë në raste kur ndodhin aksidente automobilistike, në raste kur ka ngjarje shumë të rënda ku ti mund të jesh prezent edhe pse nuk rrezikohesh vetë. Mund të ndodhi nga fatkeqësitë natyrore, siç janë tërmetet, siç janë luftrat. Gjithashtu me simptomat e PTSD-s janë të përballur nëpër luftra, nëpër pozicione të tilla ku personat janë, të themi, oficer ose ushtar, si në rastet në Afganistan ose në Iran, ku një përqindje e madhe e tyre është diagnostikuar me PTSD. Simptomat e PTSD-s janë të tilla që varen shumë nga situata që ndodhë. Simptomat shfaqen me njëherë? Apo? Simptomat shfaqen në momentin kur ndodhë ngjarja traumatike, pa? Por dhe mund të vazhdojnë me javë, me muaj, dhe me vite, që do thot përjetimi I situatës traumatike, ri kthehet dhe ri përjetohet nga personi, si kur po ndodh në moment. Dhe kjo quhet flashback, dhe është një nga simptomat e PTSD-s. PTSD-a në fakt konsiderohet një reagim normal, ndaj situatave jo normale. Por, kur këto shqetësime dhe çrregullime bëhen të tilla që dëmtojnë funksionimin e jetës, dhe në cilësinë e jetës, dhe në varësi të intensitetit dhe të zgjatjes së simptomave, atëherë ne I konsiderojmë një çrregullim dhe duhen trajtuar patjetër nga ekipet multidisiplinare, psikologu, mjeku, psikiatër, punojësi social, I gjithë sistemi I cili është mbështetës në raste të tilla. Doktoresha, ndodh në çdo moshë, edhe tek fëmijët, edhe tek të rriturit, apo ka predispozitë ndoshta edhe gjinore? Ndodh në të gjitha moshat, ndodh edhe te fëmijët dhe ka specifika të veçanta. Cilat janë ato? Tek fëmijët shikojmë disa simptoma të ndryshme. Është ajo mpirja emocionale, mungesa e shprehjes së ndjenjave, sidomos vihet re në lojrat e tyre, ata vizatojnë figura që ngjasojnë me ngjarjen traumatike. Një shenjë tjetër është shmangja, ata shmangen nuk janë më aq social sa kanë qenë më përpara. Gjithashtu është një frikë, një ankth, një ndjenjë befasie që në çdo moment po I ndodh, I duket sikur po I rikthehet ngjarja traumatike. Në ndryshim nga të rriturit, ku këto simptoma janë, si themi, më të përmbajtura. Se janë dhe më të vetëdijshëm. Janë më të vetëdijshëm, din t'i fshehin, fëmijët I shprehin me anë të lojrave të tyre. Dhe midis kësaj lloj sjellje dhe lojrave që fëmija bën, fillon edhe bëhet edhe terapia shëruese për këta fëmijë. Po flisja pak më parë, ju pyeta pra pak më parë edhe për predispozitën gjinore, më shumë burrat apo gratë preken? Të dyja gjinit preken nga PTSD-a, gratë janë pak më sensibël, më të ndjeshme, dhe I shprehin në mënyrën e tyre shqetësimet ose çrregullimet që ne I fusim në pjesën e patologjisë
përsa I përket intensitetit të përjetimit të këtyre situatave dhe kozgjatjes të tyre, sepse mund kemi një, çdo njeri ka një reagim nda një situate traumatike, por mund tjetë një stres akut që kalon brënda disa ditve, nëse kalon pastaj disa javë dhe në muaj, atëre ne e diagnostikojmë si çrregullimi stresit post-traumatik. Si diagnostikohet? Në fakt, psikoedukimi dhe interesimi I njerëzve për çrregullimet e shëndetit mendor vjen duke u intensifikuar. Shpesh në rastet klinike, pacientët vinë pasi kanë lexuar, kanë marrë informacione rreth shqetësimeve që kanë. Dhe të shprehen me terma mjekësore, psikiatrike, unë vuaj nga ankthi, unë vuaj nga depresioni. Nuk e përcaktojnë dot, ata e përafrojnë, sepse duan të kenë një definicion për shqetësimet e tyre. Edhe pse çrregullimet e shëndetit mendor janë të marginalizuar, në kuptimin që janë të smurët me çrregullimet e shëndetit mendor, janë quajtur të çmendur, janë bajtur si një stigmatizuar, si një turp, krahasuar me smundjet fizike, por për fat të mirë, njerëzit janë shumë të interesuar, kjo është edhe arsyeja në fakt, njëra nga arsyet, pse diagnostikohen më shpesh çrregullimet e shëndetit mendor, pse këto përqindje janë në rritje, jo vetëm se shtohen rastet, por sepse shtohet edhe interesimi I njerëzve. Janë ndërgjegjësuar. Janë ndërgjegjësuar, ata marrin të dhëna, kërkojnë ndihmë, ndihma e parë është të kërkojnë tek njerëzit e dashur, të shprehin ndjenjat e tyre, sepse personat me çrregullime të stresit post-traumatik kanë një mpirje emocionale, kanë një shmangje ndaj situatës që I kanë ndodhur, kanë mohim të situatës, ose kanë ato simptoma disociative, unë isha si impir, unë isha si kureshia nga jashtë atë situatë, sepse nuk mund të apranoj atë që I kanë ndodhur. Po ashtu, shqetësimet e tjera kanë të bëjnë me pagjumësin, kanë të bëjnë me vetëfajsimin, I cili mund të shkojë në disa raste deri në simptomatik të mirëfillt depresive, edhe në mendime për t'i bërë keq vetes. Mm-hmm. Një përqindje e tyre kanë mendime vetë dëmtuese. Shkon deri edhe në këtë pikë? Po. Doktorisha, është shumë rëndësishme të dimë se ju pak më parë treguat simptomat, por si manifestohen tek të tjerët? Si kuptojnë edhe të tjerët që këto kanë këtë shqetësim? Në fakt, gjatë intervistave klinike, merren të dhëna shumë edhe nga familjarët, edhe nga shokët, shoqet, sepse ata rrethi më I afërt ku jetojnë personat, sepse ata vënë re ndryshime, në qovë se vetë personi I mohon, I shmang, personat që janë afër thonë, ka filluar të ndryshoj, nuk e di se çka këto ko, është mbyllur në vetë vete, rimendohet, trëmbet sa herë neve mund t'i thrasim ose mund bëjmë një veprim normal, a I ose ajo befasohen, si kur presin t'i ndodhë diçka. Shpesher janë të përhumbur, sepse përjetojnë ato flashbacket që do të thotë ngjarja traumatike I kalon para syve si kur po I ndodh në moment. Dhe kanë ndjesi të frikës, po. Po tjetër, ankth, po ashtu probleme të rëndësishme me gjumin, nuk flenë mirë, me oreksin. Dhe në një mënyrë të tillë, I gjithë funksionimi I jetës, I gjithë cilësia I jetës është prekur. Pikërisht prandaj ne në këtë rast e quajmë çrregullim. Doktorisha, cilat janë metodat më efikase për trajtimin e stresit post-traumatik? Duhet filluar me psikoterapi, me këshillime, sidomos me terapinë e sjelljes, me përballjen me situatat stresante, gradualisht, në mënyrë që kjo psikotraumë të filloj edhe të përtypet, të tretet, të pranohet. Dhe në momentin që fillon kjo lloj ndjeshmëri tjetër ndaj situatës traumatike. Atëherë fillon edhe psikotrauma të mos ketë më intensitetin e më parshëm, por të filloj edhe të zbehet, të bëhet e pranueshme, si një pjesë e historisë e jetës së personit.
Në raste të veçanta, mund të ketë nevojë edhe për përdorimin e medikamenteve psikotrope, siç janë anksiolitikët, antidepresivët, por ndonjëherë edhe stabilizues humori, kur shikojmë që ka luhatje humori. Për menaxhimin e simptomave, apo? Për menaxhimin e simptomave. Këtë mjekim është i përkohshëm, për aq kohë sa simptomat zgjasin, kurse mjekimi psikoterapeutik dhe këshillimet psikologjike vazhdojnë për një kohë më të gjatë. Gjithashtu është shumë e rëndësishme edhe terapia familjare ose terapia në grup. Do të thotë, duhet të edukohen njerëzit që ta persona kanë afër, si ti pranojnë dhe si ti ndihmojnë. Kjo është shumë e rëndësishme në fakt. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse nuk mund të arrihet vetëm në përmjet psikoterapisë, duhet një rrethim më i gjerë duhet mikroklima të jetë e përshtatshme që këta ta kalojnë atë situatë të vështirë jetësore. Sepse duhet të thënë, të gjithë njerëzit kalojnë situata të vështirë. Dhe pikërisht, kjo gjë që i thuhet pacientit, mos u shqetëso, sepse të gjithë njerëzit kalojnë situata të vështira, është universaliteti dhe e bën më të qetë, e bën më të pranueshme këtë situatë vështirë traumatike që ka kaluar personi në jetën e tij. Cilat janë traumat më të forta dhe më të vështira për të trajtuar? Në fakt, nuk ka të bëj me trauma të veçanta, sepse është shumë e rëndësishme personaliteti i njeriut, personaliteti premorbid, se sa i ndjeshëm është një person, se sa shumë e përjeton, ose shumë e rëndësishme është nëse ka kaluar psikotrauma të tjera, sidomos gjatë fëmijërisë. Kjo e bën që përjetimi të jetë më i gjatë, më i dhimbshëm dhe më i vështirë për t'u trajtuar. Ne në fakt nuk e dim se çfarë na pret në jetë, asnjë nuk parashikojmë gjë, por a mund të themi se ka mënyra për të parandaluar stresin? Ka mënyra për të parandaluar stresin. Informimi i njerëzve, psikoedukimi, gjithashtu është shumë i rëndësishëm mënyra se si prindërojmë. Janë prindrit ata që i japin një barrierë mbrojtëse fëmijëve të tyre, i japin sigurinë, se pikërisht në momentin kur ndodh një aksident, një fatkeqësi natyrore, ajo që preket më shumë është siguria. Në qoftë se prindrit i rrisin fëmijët me siguri, duke i thënë që edhe nëse gabon, edhe nëse të ndodh diçka, është pjesë e jetës. Është pjesë e jetës dhe ne na ke këtu për të mbështetur. Atëherë fëmijët kanë një lloj sigurie brenda vetes tyre, edhe kur rriten. E kanë pjesë të personalitetit të tyre, i përballojnë më mirë situatat e vështira. Kanë më shumë vetbesim. Kanë më shumë vetbesim, se ajo është që thyhet vetbesimi në këtë rast. Vetbesimi dhe siguria. Në rastin e një neglizhence të trajtimit të stresit post-traumatik, çfarë i ndodh pacientit? Rëndohen simptomat, rëndohen dhe mundet që pacienti nga një çrregullim post-traumatik, që është një grup shenjash, një grup shqetësimesh, mund të kthehet në një çrregullim të vërtet psikiatrik, që futet më shumë në sferën e çrregullimit të humorit, por edhe të çrregullimeve të tjera që kanë përpasoj çrregullime psikotike, dalje jashtë realitetit, të cilat janë edhe më të rënda. Çfarë i këshilloni, doktoresha, të gjithë atyre që mund të jenë pra të prekur nga ky shqetësim? Të flasin për shqetësimet e tyre, të gjejnë njerëzit e dashur për t'i treguar, të mos i mbajnë për vete situatat të tilla, mos i bluajnë mendimet vetë fajsuese, mendimet negative. Ata mendojnë, po t'kisha bërë unë ndryshe, do kishe ndryshuar diçka. Ajo është një fatkeqësi e cila i ndodh gjithkujt. Dhe duhet biseduar, duhet ndarë me njerëzit, duhet kërkuar ndihmë te psikologu, te mjeku psikiatër. Mos kenë turp pse përjetojnë të tilla emocione. Më mirë t'i dalin në fakt, se sa ta mbajnë për brenda. Patjetër. Njëta është shumë e bukur, kështu që kanë mundësi për t'i tejkaluar këto shqetësime. Do vinë situata kaq të bukura sa që do të mund të harrohen. Do harrohen. Shumë rëndësishme kjo. Është jeta. Doktoresha, do kemi një tjetër temë për të trajtuar së bashku, është momenti i hapësirës publicitare. Unë ju falenderoj shumë për këtë informacion që ndatë së bashku, por do të kemi të tjera shumë të bukura për të ndarë. Vionit në ndishtëni është hapësira publicitare dhe rikthemi sërish në studion e A2CNN në emisionin Diagnozë.
Klinika Vera Virchow, klinike e disa specialiteteve. Ekspertize avancuar mjekësore me një staf profesionistësh të përkushtuar që ofrojnë shërbime me cilësi të lartë. Pediatri, neurologji, psikiatri, alergologji, fizioterapi, ginekologji e të tjerë. Laboratori është i pajisur me aparaturat e fundit dhe drejtohet nga doktoresha Genta Dedej, e specializuar për të ofruar rezultate të sakta dhe në kohë për pacientët. Në klinikën Vera Virchow gjeni kujdesin holistik, ku çdo aspekt i shëndetit tuaj ka vëmendjen e merituar. Klinika Vera Virchow, destinacioni juaj i besuar për kujdesin shëndetësor gjithëpërfshirës. Pas hapësirës publicitare, i mirë kthyer sërish në studion e emisioni Diagnozë këtu në ADCNN dhe do të vijojmë bisedën tonë me doktoreshën Fatbardha Xhani, muslimaj, e cila vjen nga klinika Vera Virchow, është psikiatre. Do të diskutojmë doktoresh në këtë momente edhe për çrregullimin bipolar. Çfarë duhet kuptojmë me çrregullim bipolar? Çrregullimi bipolar është një nga çrregullimet më të shpeshta në praktikën klinike psikiatrike. Është një çrregullim humori, i cili përfshin emocionet e larta, fazën që quhet maniakale ose hipomaniakale, ku njeriu është euforik, është i gëzuar me një hiperaktivitet motor, me një ngazëllim, i cili në bazë të gjatësisë dhe intensitetit të simptomatikës mund të jetë hipomani, që do të thotë simptomat e gëzimit, e ngazëllimit, e hiperaktivitetit zgjasin disa ditë ose mund të zgjasin më shumë dhe të jenë më intense dhe atëherë quhen simptomatik maniakale. Simptomatika maniakale përfshin edhe çrregullimet psikotike të cilat i mbivendosen. Njeriu është jashtë realitetit, mundet bëjë veprime të nxituara, mundet marrë vendimet për cilat pendohet shumë shpejt, për shkak të hipomanisë dhe sidomos për shkak të manisë. Gjithashtu në çrregullimin bipolar të humorit, kemi edhe fazën depresive, gjatë së cilës aktiviteti motor bie, personi mbyllet në vetvete, nuk do dritë, izolohet nga shoqëria, nuk i pëlqejnë më gjërat e jetës si më përpara. Kjo quhet anhedoni. Mund të ketë edhe mendime negative për veten, mendime fajsuese, të cilat mund të çojnë personin deri në ideve dëmtuese dhe në suicid. Kështu që çrregullimi bipolar duhet parë me shumë kujdes, sepse janë shtuar rastet të cilat për shkak të depresionit shkojnë edhe në vetë dëmtime. Po si sillen me të tjerët, me njerëzit që punojnë, me familjen, me shoqërinë, si qasen? Në fakt, janë persona të cilët i kanë edhe disa veti të personalitetit të tyre. Mund thuhet që nëse ky kshu është, herë mërzitet, herë gëzohet pa arsye dhe kjo bëhet diçka si e zakonshme. Njeriu mësohet me këtë, shoqëria dhe familja mësohet dhe vin te psikiatri vonë kur pacienti është rënduar nga ana psikoemocionale, qoftë me hipomanin ose manin, qoftë me depresionin, dhe do të duhet të ndërhysh me shtrirë në spital apo me mjekime me barna psikotrope. Çfarë bën konkretisht ky pacient? Pacientët në fazën e manis flasin shumë, qeshin, gëzohen pa arsye, nuk flen fare, mendimet të tyre fluturojnë njëri mbas tjetrit, nuk i mendon mirë gjërat që thot, pa mbaruar një mendim, shpreh një mendim tjetër, njerëzit thonë çka ka ky që është i gëzuar. Pa motiv. Pa asnjë motiv.
Kurse në rastin e depresionit, ndodha ajo që tha më përpara, mbyllje në vetvete, anoreksia, mungesa e kënaqësive, i plogësht nga ana fizike. Shenja të cilat flasin për një person që është bipolar, sepse mund të ketë edhe çrregullim humori depresiv unipolar, ku nuk kemi as fazë hipomanie, as fazë manie, është thjesht depresion. Përsa i përket çrregullimit bipolar, është çrregullimi bipolar që konsiderohet tipi 1, ku kemi fazë maniakale dhe fazë depresive, dhe tipi 2, kur më të shprehura janë simptomatika depresive, por që ka edhe faza hipomaniakale. Një fazë hipomaniakale mund tjetë e tillë që mos ketë atë ngazëllimin, atë gëzimin, mund tjetë thjesht një hiperaktivitet fizik. Një grua qohet lanë, që limat, qaqafot, pa arsye. Kjo është një fazë hipomaniakale, pavarësi se nuk shofim atë emocionin klasik të ngazëllimit, të gëzimit. Por disa veprime që nuk shkojnë, pa tjetër, disa veprime që të bije në sy. Dhe është edhe ciklotimia, e cila nuk plotëson kriteret as për një çrregullim maniakal, një episod maniakal, as për një depresion, por simptomat janë më të zbeta. Por janë ciklike, herë gëzohen dhe herë mërziten, pa ndonjë arsye të veçantë, por që intensiteti e dallon ciklotimin. Doktoresha, cilat janë shkaqet konkrete? Shkaqet janë të shumta, më shumë i vjet theksi shkaqeve gjenetike. Një përqindje e madhe e personave që vuajnë nga probleme afektive, çrregullime të humorit, bipolar, vinë nga trashëgimi të mëparshme. Në familjen e tyre do gjesh persona që edhe nëse nuk janë diagnostikuar, kanë rënë në sy për këtë luhatjen emocionale, të cilën e kanë të vazhdueshme në gjithë ciklin jetësor. Pra kryesisht gjenetike? Por, janë edhe kushtet sociale, janë edhe mënyra se si rritesh, janë psikotraumat që kalon në jetë, të cilat bëhen si faktor për ta përshpejtuar shfaqjen e këtyre shenjave të smundjeve të humorit, siç është çrregullimi bipolar. Më shumë gratë apo burrat preken? Vlen pyetja edhe në këtë pjesë. Tashti, intensiteti i simptomatikës është më i lartë te gratë, sepse gratë janë më shprese, e shprehin më shumë atë fazën maniakale, por edhe atë depresive. Hiperaktivitetin në basë. Edhe fazën depresive. Po ashtu edhe burrat, është vënë re që në rastet e çrregullimeve depresive tek burrat, në qoftë se kanë tentativa vetëdëmtuese, burrat i përfundojnë më shumë këto tentativa se sa gratë. Gratë janë çik më tek burrat apo? Gratë janë pak më, të themi, më shprese, por i bëjnë më shumë për të tërhequr vëmendjen se sa burrat. Burrat i kanë tentativa më serioze. Më rrezikshme tek burrat. Si janë paraqitur rastet në Shqipëri, në përditshmërinë tuaj? Janë shtuar rastet? Si e shikoni? Rastet janë shtuar, sidomos pas Covidit, por edhe interesi është shtuar. Pra, një ndër shkaktarët është edhe Covidi? Pa tjetër që po. Pa? Pas Covidit, rastet me çrregullime bipolare janë shtuar shumë, sidomos çrregullimi bipolar 2, ku predominon simptomatika depresive, por edhe ajo hipomaniakale. Kjo ka ndodhur sepse Covidi ka lënë pasoja të rëndësishme psikoemocionale. Ishte një psikotraumë shumë e madhe e përgjithshme, e cila i preku të gjithë moshat, dhe sidomos moshat e vjetra. Po, moshat e treta. Si diagnostikoni, doktorishe, këta pacientë? Diagnostikimi bëhet mbas intervistës sëllësishme psikiatrike, ku merën të dhënat për shqetësimet që a i ka në moment, për historinë e smundjes e ti,
për faktorët që kanë shkaktuar këtë, por ama edhe anamneza familjare, biseda me familjarët, me njerëzit e afër, është një ndihmë e rëndësishme për të treguar, sepse ka raste kur, sidomos rastet maniakale, të cilat janë të komplikuara edhe me psikoz, pacientët nuk e pranojnë që janë smurë, dhe nuk janë të vetëdijshëm që janë smurë. Janë familjarët ata që tregojnë sjelljet e tyre, sigurisht që është edhe sjellja e tyre në momentin e është e dukshme në momentin e intervistimit, por që vlejnë të gjitha për të arritur në një konkluzion. Dhe për të kaluar tek trajtimi? Po, trajtimi varet shumë nga intensiteti i simptomave, nga rrezikshmëria që ka ai moment kur intervistohet, nëse ka rrezik për ka ideve dëmtuese, ka tentativave dëmtuese, që është në rastin e fazës depresive. Po, dhe kjo është vështirë. Shumë e vështirë. Për të kuptuar. Është, po. Sepse ata besoj nuk është se e shprehin, janë të befta. Pikërisht intervista është shumë e rëndësishme, marrja e informacioneve, qoftë nga sjellja e pacientit, qoftë nga njerëzit e afërt që e shoqërojnë. Në qoftë se pacienti ka ide suicidale, të mëparshme ose në si moment ose si duhet ta kuptojnë njerëzit që ata mund të marrin një vendim vetvrasje, pra që të jenë më vigjilent. Shiko, veprimet e tyre, gjithmonë thuhet dashuria do ta shpëtoj botën. Edhe në rastin konkret, është dashuria ajo që i bën njerëzit më të vëmendshëm për njerëzit e afërt. Ta shikojmë njëri tjetrin më me vëmendje, kur një i afër mi joni mbyllet në vetvete, rrini vetmuar, është i trisht, nuk bën më ato aktivitetet e mëparshme, nuk ka oreksi më përpara, nuk flesi më përpara. Të tregohemi më të afërt, të tregohemi më të kujdesshëm, ta shikojmë njëri tjetrin. Bisedat e tyre si janë? Ata në biseda bëhen të vakët, nuk marrin pjesë në bisedë, rrinë të vetmuar, fjalit i kanë të shkurtra, nuk shprehin ndjenja si më përpara. Kështu që është shumë e rëndësishme që njerëzit e afërt të shikojnë këto lloj ndryshimesh, qoftë në familje, qoftë në punë, qoftë në shoqëri. Gjithmonë nëpërmjet një interviste që ju realizoni, pra siç thatë me familjarin dhe vetë pacientin, kaloni tek trajtimi, është më pas si domosdoshëm mbase edhe për një trajtim me anë të medikamenteve, doktorisha? Në rastet kur pacientët kanë ideve dëmtuese, së suicidale, shtrohen në spital pa tjetër. Është një indikacion numër një shtrimi në spital. Sepse ka raste... Pra mbanën monitorim. Monitorohen, po, 24 orë në 24. Pastaj mjekimi ambulator është i gjatë, është me disa grupe medikamentesh. Në rastet depresive, përdoren antidepresivet, në rastet maniakale, përdoren stabilizuesit e humorit, edhe në rastet kur ka psikoz, qoftë në episodin depresiv, qoftë edhe në rastin maniakal, përdoren barnat psikotrope, janë neuroleptikët, të cilët antipsikotik, të cilët përdoren në mënyrë të përkohshme, për aq kohë sa ka nevojë pacienti. Gjithashtu një grup i rëndësishëm janë edhe barnat anksiolitike, që e çlirojnë pacientin nga ankthi dhe që rregullojnë simptomat sa e pagjumësisë. Sa mund të zgjas kjo periudhë? Nuk mund të thuhet diçka përfundimtare, sepse varet nga pacienti. Cilat janë sfidat më të mëdha për ju si doktoresh në trajtimin e këtyre pacientëve? Sfidat më të rëndësishme, të cilat përballem çdo ditë, po çdo ditë në klinik, janë mosmarrja e rregullte e mjekimit. Pacientët lodhen duke marrë mjekimin, të afërmit e tyre lodhen duke qenë se mjekimi me barna psikotrope është i gjatë. Dhe është shumë e rëndësishëm ndërgjegjësimi i familjarëve dhe i pacientit për nevojën për mjekim. Sepse ndodh që pacientët shkojnë në përvende të mira për të marrë ndihmë jo mjekësore, pa. Sepse nuk arrin ta kuptojnë që kanë çrregullim të shëndetit mendor dhe vinë vonë te mjekët kur janë bërë në një gjendje të rënduar që duhet shtrohen ose duhet mjekohen me doza pak më të larta. Dhe kozgjatja e trajtimit është sigurisht më e madhe.
Ndërgjegjësimi për marrjen e medikamenteve, mbështetja sociale është shumë e rëndësishme në rastet e, sepse i ndihmon shumë ata të ndërgjegjësohen për nevojën që kanë për mjekim. Ama në fillim kanë shumë nevojë për asistencën e familjarëve dhe ne gjithmonë bëjmë një psikoedukim familjar për të ndërgjegjësuar ata që në fillim pacientët kanë nevojë për të pranuar dhe për të ndihmuar. Por nëse mjekohen rregullisht, atëherë prognoza është e mirë. Sa më vonë të fillojnë çrregullimet e humorit, prognoza është më mirë dhe sa më rregullisht të mjekohet pacienti, ka shumë raste që pacientët përmirësohen, stabilizohen, shërohen dhe nuk marrin më mjekime. Dhe vijnë në jetën e tyre normalisht. Por ama duke ndjekur këshillat nga mjeku psikiatër. Doktorisha, ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet që keni ndarë së bashku me ne sot. Faleminderit ju, ba ishte kënaqësi. Edhe për mua gjithashtu. Shikues të nderuar, ishin minutat e rezervuara për emisionin Diagnozë. Ne do të ritakohemi sërish të shtunën e ardhshme në orën 18:15 këtu në Adysjenen. Bashmirupafshim.